Jemi tek mullëzgjiu me Chef Bledin. Si që shihni, pjata është gati në përfundim. Pjata cilën përgatiti Bledi me fiqe dhe me patogjan. Interesante, po ta provoni, është një gjë shumë e veçantë. Hynë në salat, por në qofë se nuk e bërë, një dot, mund të vini këtu, të mullëzgjiu, me Bledin. Apo jo, Bledin? Po. Ne nuk arritëm dot se po fillojmë për pjatën e dytë. Po, jo se nuk na pëlqeu se përfunduan. Po, do ta përfundojmë patjetër. Rrushnicëve për ne. Po. Atëherë fillojmë me pjatën tjetër. Pjata tjetër është një pjatë me një brum i cili është shumë i përdorur, mm-hmm. ose pak a shumë është edhe i harruar tani në 10 vitet e fundit, 15 vitet. Janë vende të rralla ato që e përdorin. Rrushnicë ti e din shumë mirë se. Po. Jo shpjegon më mirë se unë se çfarë është rrushnica. Unë mund t'a quaj gnocchi shqiptar. Dëriti ku mund quaj gnocchi shqiptar, me miniatur, por është gnocchi. Sepse mënyra se si bëhet gnocchi, mënyra se si bëhet kjo janë pak a shumë... Po pse t'a transformojmë neve nga rosnica në gnocchi? Jo, si mendon? Për disa njerëz që nuk e njohin, kjo thua është gnocchi, i afrohet, më thënë, e bëjnë lidhje. Pse ti mendon se gnocchi këtu, se në Krajina ku bëhet rosnica, ku ata e kanë traditën e tyre, si që kemi dhe neve petrat, apo e të tjera, apo dibra, jufkat. Hm? Dhe krajinat cilat nuk e bëjnë rosnicën, njohin sfarë me mëndesht të njohin. Jo, jo. Si me ndohin? Ne po flasim, normalisht që se njohin. Po flasim për njerëzit tjerë që nuk e njohin rosnicën. Sa ato që e njohin, nuk e me që më shpiku, se e din shumë mirë rosnicën. Po për ato që se njohin rosnicën, që njohin, njohin, që ti përshim gjithë më rëndon. Dhe më thëni... Po, është në afërsit i njokit. Ato që e njofin, s'kena që mi shpikur. Me një fjallë, ne do të punojmë me rosnicë. Po. Nuk kemi punë me njokin, apo jo? Rosnica është një brum. Brum, po. Që është si brum i makaronave, apo jo? Po. Por ka formën ndryshe. Po. Në që ose një makaron, ose mund të temi një brum makarona në këtë formë, e kokrizuar. Po. Ha? Po. Me qëfar do të gatuajmë rosnicën? Rosnica do gatuhet me... është pak e vështirë për ta thënë, sepse është një produkt i cili është ka kënë gjithmonë mesin tonë, por është pa me një lloj paragjykimi të fortë. Po. Do ta thosh ti ta them unë. Tani kam frikë se po hedh poshtë çdo gjë që ne kemi ngërnë. Kam frikë. Jo. Jo. Mirë. Me kërmint. Me kërmint. Me kërmint. Kërmint të cilët vërtet që nuk kanë qenë pjesë e tërezës tonë. Jo. Do të them që ta themi për herë. Po, tek tuk në një vënd dhe kanë qënë. Në fshatra sidomos ku e mblidhnin. Po. Është periudhë e kërmive tani? Po, si mendon? Kërmi fillojnë shirat. Po. Edhe kërmi të ushqe me vesën në mëgjesi që bjënë. Nga dhe ushqe, në gjojë ma e pasta. Unë do kësha dëshirë dhe në pastrimin e kërmimit e këshim për së bashku. Unë do të lidhë pak këtë pjesën e traditës me, ose me qa ham dhe qa kemi ngërën edhe sa për shpet për shtatëmi në e kërmive. Ne para viteve 90, ne kam 80% të popullit, jo ne 20% që kanë gjenë elita. Nuk i kanë hangër kakalecat. Po, mirë, shumë drejtje. Kakalecat janë hedhë dhe kanë shku... Kakalecat deti. Kakalecat e deti. Po. Po tani, pakën 70 ose 80% e restoranëve në Tiranë, shërbejnë kakalecat krudo. Edhe brek deti që kështë. Edhe brek deti, po e po vazin për Tiranën që është tregu me mu. Edhe me një kod gjatë. Po. Edhe kjo... Do të thotë që ne nuk ka se nuk përshtatemi, ose nuk ka se nuk mësojmë, ose nuk ka se ne nuk jemi njerëz që jemi kurioz për diçka të re. Jemi si puna e sfongjerit si popull, që jemi të thatë, jemi hedhë nuk dhe marrin shumë për i herit. Por nga një herët gabumen, kjo është e vetë një filtër që duhet kemi ne. Jo me marrë për shumë informacion, me këtë pjesën e shumë të marrë më të gabumen, edhe keqë me një dojemi. Pa. Edhe kërmit është, kërmili është një diçka që ushqet. Po ta shikosh, kë kërmili që hecë në përru, ushqet me një ushqim më të mirë se ushqemi njësi njërës. Sepse nuk ka asë një loj interesit, asë një person për ta ushqim e kemi kata për ta vishë në shpejt. Është në gjenit lirë. Nuk ka. Në momente që dora njërzimi, nuk ka interesit të kjo është gjaj maj pasër. Që nga bimësia, kafshët e egra e tjera. Edhe kërmili deri tani faleminderit Zotit nuk është në Shqipëri pak, nuk e ka prek dora e biznesmenit ose
një kompani të madhe që ta ta prish, se natyra ka bërë super. Kjo han bare invest ato, fshet edhe është është gjaja më e natyrshme në botë. Si do ta gatuaj? Kjo për ato njerëz që nuk se bazojnë zgjasin shumë më vetë, për ato që nuk e kanë provu, po. Ti mbyllin syt edhe ta provojnë si arcoku i pulës. Në shije. Po. Bëhet fjalë që në 2060 njerëzimi do ushqehet me insekte, sepse po mbarojnë proteinat. Produktet. Edhe do ushqehet me insekte. Nuk është për është për ça në një anë, sepse ne i kemi prish gjonat. Do të paflasim për rendimin shumë larg, jo për Shqipërinë, se ne jemi akoma në rregull. Ne akoma jemi në hapat tona të parë. Në rregull, po jemi në hapat tona të parë. Mirë. Edhe atje vazhdojmë kërmyrit ka një mënyrë pastrimi shumë të jo të në lekume, por don ka algoritmë. Ka një proces. Po, atje ky në moment që merr para se më fut ngushim, do të rrit 3 ditë pa hunger. Po, që ti pastrohet stomaku. Edhe ajo pjesa e po, e jargë që ka. Po, pastron. Pastaj merret edhe bëhet përzirja me mill, edhe krip, edhe vendoset për instalator. Krip animon që dani. Krip animon me dalë ajo gjoja që njës nga pëlqen dhe kërmi, edhe mill e eftjith. Edhe në këtë mjëra e pastrohet. Po. Pastaj e nxjerrim, e shlajmë ato kërmit, edhe i fusim nuk i japim një valë. I hekim edhe nxjerrim me një kuj dhamësh, me një kuj dhamësh i nxjerrim ato kërmit. Edhe i zinë tre herë duke ndërshu, duke ndërru ujë. Ajso. Po, masë edhe në recetën tonë e kena përdojë një birë të zezë, shqiptare, kërmit edhe rëshnicat. Pa. Nuk e kemi bërë si që bëhet kasika, si që bëhet francezit, që e bëhet me verët kuqe, me të qepë, me skuqin, ne kemi shumë me... Ka gatime të ndryshme që është vërdeta me kërmit. Në fakt, nuk njifët si kjo lloj tekniket me birë të zezë nuk njifët nas nuk është bërë dërim sot pakën, është bërë vetëm me verët kuqe. Mund duke se verët kuqe e mytë shumë kërmilë. Në është një, më të futet tek mishi pulles, tek arcoku edhe... Birra i jep ata jetësinë, sepse kjo është i ëmël edhe mendoj që shkon... Që kuravullon ajo. Po, kuravullon. Atëherë, masi e kemi, do më thënë, e kemi pastru, e kemi zi tre herë duke andru i kërmive, duhet me pas shumë kujdes, në qëse i bleni kërmit në rrugë, nuk i kanë ardhë nga i person që janë të rritë, duhet i lesh tre ditë shpi pa hangër, i mlel me i pengjere me nejgjo, edhe i len tre ditë pa hangër, sepse pastrohet ajo. Edhe pastaj vazhdojnë në këtë procedurën që len në krip edhe në mil, pastaj i zin, nësi i he kripin e mil, i zin tre herë, masi i gjer nga guacka, edhe më fund fare, masi i ke la mirë, ke prej stomakun, edhe skuq pak qep, shton kërmit me anis skuq, shton edhe birën e zezë, edhe fjon e gatimi. Kur shuat birra e zezë, që hi kret, fjon e shton lang mishit për pate, dhe se do një kod gjatë, ke do në 3 orë për të gatuit, kur një temperaturë shumë të ullet. Ashtu, a? Po, se është shumë i fort, nga që është muskull. Mirë, tani kemi bërë në një gatim para prapë, zirja. Kjo është përfonu, po, zirja me birë, braising, si që që në anglezë, teknika brazimit ose gatimi temperaturë të ullet, është bajk, se është gati, po. Kjo është gati për të konsumu. Si është do t'i bëjmë një ngrofje të vogël, edhe skuqje të vogël me pak birë, zezë, në tigan, edhe pas të e vazhdoj me gatimin e rëpizë. Shumë mirë, që mos të flasim dhe për vlerat që ka në kërmit apo kërmili, për vetë ushqimin që majnë ato, që janë shumë të pastër, madje në ja e shikon se i kanë fityrën, kërmit i vendosë këtu, edhe gjitha ajo pjesa jarë që kalon në fityrën time, bën pastrimin dhe qetësimin e fityrës. Ka që vlerë, ta. E shumë e shumë vlerët të tjera. Ka shumë një nga ato. Vazhdoj me në skuqin e rëshnica djetë si bëhen. Kemi kaluar në tigan. Skuqje, në tigan, sa të marri pak fare në gjyrë. Ka rëndësim që këtë mjeli që kemi përdoru për rosnica. Ne tek mulli gjiu kemi tre mulli, të cilët bluin drithra. Pra ndaj dhe është emërtimi. Po, pra ndaj ka emër mulli gjiu. Dilla lojt e drithrave nga të shëra, elbi, gruri, misri, e tjere tjere. Kështu që ju bluani i bluani dhe gatuani. Po, ne këtë kene bo me një grun të egrë, është fara e ti grunit është rritu nga fretrejt e zonës Shkodrës. Edhe me këtë gruni bëjmë to rëshnicët. Kjo gruni i egrë ka si aromën e kanelës. Është me gjithë përbërjen e vetë. Po. Italianët e njofin, ose ne e njofin nga supermarketet, me emrin grano duro. Po.
që dihet brumim e mili makaronave. Mund të ndihmoj unë aty? Po, lutem. E kemi trazuar, këtë kemi i kemi dhënë të ngjyrë të lehtë, ëh, sepse ngjyrën siç e shohim e ka edhe vetë gruri se është me ditë në voshkën e vet. Po, nuk është sigurt, jo? Po. Nuk është i sigurt. Vendosim kërmit. Si që e përmenën, do të kërmit janë të gatuar. Ti është japin një ngrofit vogël me gjithë rëshnicën. Kur të vim e tjetër, ne do të shojmë edhe procedurën e partë të përgatitjes kërmitve. Pa. Tani? Vendaj që janë gati, pa. Shtojmë edhe birën. Do ta lëm? Po, po lëm që ta avulloj gjithë. Mos e trazojmë. Jo, s'ka gjë, trazojmë, s'ka problem. Edhe të avulloj gjithë birra, në moment që avullon birra, i shtojmë ose lang mishit, ose uj normal. Uj normal, po. Pastë, uj pa shije. Në këtë moment e kemi zgjedhur ujin, sepse kërmitë kanë shijen e fort, rëshnica kur skuqet ngjall ka atë shijen e karakteristike, po, si... Aromën e mjellit. Po, edhe... E mjellit të skuqur, ëh. Po. Plus që edhe kërmit janë zi me lang mishit, kështu që për di super lang mishit. A janë zi me langun e mishit. Po, e zboja gatimi 3-4 orësh me lang mishit. Si janë shumë me birr, pastaj janë gatuar me lang mishit për një orë. Po, po. Ja tani avash vetëm. Shumë interesant. Edhe birra e ka bërë. Në çonse të pron pak birrë e provon vetë birrën. Shumë e bukur është kjo vërtet. Po s'na e afrove ti në një gotë birë. Po ja jemi në gjesë shumë herë. Apo është në gjesë mirë. Nuk kemi në Rusikë, jemi në Shqipëri. Jemi në Shqipëri. Ja, rusët kanë vodkën. Po, vodkën. Ose në Gjermani që pinë vodkën. Në gotë vodkën, që në më gjesë, sepse temperatura është shumë e lartë atje. Ne themi për rusët. Ne themi për rusët. E dhe do ngrohen. Po, ne themi për rusët, po... Gjyshi jam nuk a kenë rusë, pi të rakitë zonë gjesë. Gjyshi tanë ashtu kanë pirë. Po, se ishte energjia jo. Energji, po. Po, energji. Kafe turke me tre sheqer. Po. Me tre sheqer. Po ashtu keni pasi shkuar tani të pini tamën. Po, edhe me ne ve pinin të mesme, si shkon gjë. Po vetëm me dy e gjysëm mesin. Tani po të isash gati për të shtu pak ujë. Ka ikur tani me këtë grurin që that po bëjmë rostisat, por ka dhe përgatitje të tjera që nga bukët, që nga byrekët, që i bën Ariani apo jo? Kemi byrek, flakëror, etanik, rabonit vogla, të cilat janë të pjesa e parë me mulligjiu. Po. Që mund të vish shkajt mirë me një bukë me thekër, edhe nuk kene vojme për drejtuar që të gërë. Po, po, po. Në ndjejmë atë rëshnicën që po sfajt për ujë. Po. Edhe... Po. Sepse do marrë dhe zirin e plot, apo jo? Po, po, normalë. Zirja, ose kozgjatë e zirja saj më varë gjithmonë të se sa shumë i ki tha ti rëshnica, në qësë i ki tha shumë, po, po, ata vënën shumë, në qësë i ki tha pak, se që ne nuk i thajmë dërën, nuk i thajmë shumë, që kemi mësë të ketë shumë kohë zgjati në zirja. Më bërë shumë për shqipje, këtu ti betje nga lezha, po. Artini të mezi zanave në fishtë, është nga fishta. Po. Apo jo? Më çudit ky ardhja e këtij lakrorit apo e pedanive të korçës të nga Ariani. Kemi korçarin këtu. E pra. Kemi korçarin. Jemi në lidhje shumë e bukur kjo. Ne po mundohemi të bashkojmë Kosovën me Shqipërinë. Jo më lezhën me korçën. Me korçën, bravo. Bravo. Mirë. Edhe unë nga një fshat i cili është ngjitur me fishtën. Me fishtën e kam prindrit edhe jam rritë atje, i cili quhet Mab. Është, domethënë, si nga Altini Mab. Mab. Po. Nga Altini është 10 minuta qergor larg. Kështu që kemi pas marrëdhënie. Po, marrëdhënie. Shumë mirë. Me mrizin e zanave. Shumë mirë. Tani e kemi gati rështincën, domethënë unë 3 minuta është. Po. Është edhe e zirë, por edhe jo e zimë shumë që të bëhet si
se ne kemi dy lloj makaronash në Shqipëri me këtë lloj strukture. Kemi dromca, pa dromca. Veju. Kemi edhe rështicët që janë tjubë. Dramësët janë matë kolajtë, sepse është tepsia me mjeli Halloween edhe... Po, e bërë në qastë. Në qastë, po. E bërë në qastë. Kuse kjo, ja fro, do më thënë, asaj makaronis industriale në kuptimin e strukturës. Ja frojtë makaronis që përgatitet për zajret e dimrit, që e mbajnë në qese copë, për një që të thitë dhe lakshira. Si e kemi gjëndjen? Mëni është... Kjo është shumë e mirë. Shumë e mirë. Është perfekte, strukturën e duhur. Po. Rashnica do të jetë pak të mënyrë se si e shërbejmë ne është si vulkani. Edhe është fiks ashtu siç e duam ne. Në fund fare i shtojmë shumë pak vaj ulliri të pagatuar e mund të përfshijmë te kjo tiganit, që ta bëjë më kremoze edhe që ta ndjesh aromën e vajit. Po. Po ta shikosh më shojë edhe ngjyrë, nuk bëhet shumë kremoze. Po. Mirë. Ja dhe një pjatë tjetër. E gjejmë këtu tek Mullëgjiu me rosnica dhe kërmin dhe birën e zezë. Dhe birën e zezë. Por, duke e parë këtë pjatë në grafik, përshëndesim edhe Bledin, e falenderojmë shumë që na prekë herë pas here. Sigurisht ne jemi shumë kurios të dim se çfarë bën nga dita në ditë për recetat e reja. Ne të falenderojmë dhe të përgëzojmë për këtë punë të mrekullueshme. Faleminderit. Gjithashtu, të dashur miq, me këto dy pjata që kemi përgatitur këtu tek Mullëgjiu, ne ju përshëndesim dhe ju kujtojmë që nesër do të jemi përsëri së bashku. Miru pafshim.